Qeveria e Maqedonisë së Veriut ka miratuar vendimin për të hequr shtetësinë maqedonase oligarkut ukrainas Oleksandr Onischenko. Ai ishte pajisur me shtetësinë maqedonase më 31 maj të vitit 2021, bazuar në dosjen e pastër me propozim të Federatës së Sporteve me kuaj, ndërsa mendim pozitiv kishin dhënë Agjencia për Rini dhe Sport, Komiteti Olimpik Maqedonas dhe Agjencia e Sigurisë Kombëtare. Por dhënia e shtetësisë maqedonase shkaktoi reagime të shumta, pasi Onischenko është arratisur nga drejtësia në Ukrainë dhe është i sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara. Onischenko, i cili u pasurua nga biznesi i gazit, është në arrati që nga viti 2016, pasi ndaj tij u hap një hetim në Ukrainë për korrupsion dhe pastrim parash. Ai është futur në listën e sanksioneve të SBA-s më 2021-shin, për shkak se ishte pjesë e një rrjeti rus që kishte ndërhyrë në zgjedhjet amerikane. Qeveria e Maqedonisë së Veriut ka miratuar vendimin për të hequr shtetësinë maqedonase oligarkut ukrainas Oleksandr Onischenko.